Shpëtimi Idrizi dënojash për protestën e mbajtur në Imar, ku morën pjesë dhe kryebashkiakët e Athinës e Selanikut. Në një intervistë për News 24, Idrizi e cilësoi protestën si provokim të hapur. Një protestë e cila vjen në pikën e sezonit turistik, edhe nga përpamja e pjesëmarrës që unë pash, duke që ishte një protestë e sforcuar, ishte qartësisht një ndërhyrje në punët e brendshme të Shqipërisë, prekje e suverenitetit kombëtar dhe një presion i drejtpërdrejtë mbi sistemin gjyqësor, pra mbi drejtësinë shqiptare. Sipas Idrizit, si kryebashkiaku i Athinës, ashtu dhe ai i Selanikut, nuk ishin rastësisht në Himar, por dërgimi i tyre është një mesazh, pasi të dy janë ose të afërm, ose i thtarë të Napoleon Zervas, masakruesit të popullsisë çame. Zoti Bagojanis, në atë foto që ju sapo pash, para një viti ka inauguruar muzeun e luftës së Napoleon Zervës në Athinë. Dhe për gjithë ata që nuk e dinë, Napoleon Zervë është krimineli i cili ka masakruar barbarisht dhe ka kryer spastimin etnik në Çamrin. Po i referohem edhe Kostandinos Zervës. Ky e ka që nga mbjemi. Në qoftë se ju do shihni atë që ai ka paraqitur vetë në CV-n e tij, thotë që babai im ka qenë një person i afërt i Napoleon Zervës. Idrizi i bëri thirrje spak që të hetoj Belerin edhe për masakrën e Peshkëpis të vitit 1994, ku dy ushtarak shqiptar mbetën të vrarë nga organizata terroriste greke Mavi.